Procesi ndaj kryebashkiakut të Vlorës Shpëtim Gjika ka vjuar këtë të hënë me pyetjen e dëshmitarëve të akuzës. Për para togave të zezës ka dalë ish drejtori i planifikimit urban në bashkinë e Vlorës, Dorian Urdha. I pyetur nga prokurorët, ai ka pranuar faktin se ka patur raste që kërkesat për leje dhe sheshe ndërtimi kanë kaluar direkt në këshillin e rregullimit të territorit, pa u paraqitur më parë për shqyrtim në këshillin teknik. Sipas tij, ky këshill ka patur vetëm rol këshillues e jo vendimarrës. Ish drejtori i planifikimit urban tha gjithashtu se ka patur raste që propozimi kërkesave për leje bëhej direkt në mbledhje nga kryetari apo qoftë edhe antarët. Ndërkohë, prokurorët bën kundërshtimin e pjesëshëm të dëshmisë, pasi sipas tyre ai më parë ka dhënë një tjetër version.